Për komunitetin e Shkodrës dhe kryesisht atë të sportit, mëngjesi I sotëm ka ardhur me një lajm të hidhur. Ka ndërruar jetë në moshën 34 vjeçare titullari I formacionit të vllaznisë së futsallës Ermir Lera. Pak ditë më parë sportisti Lera pësoi një aksident dhe si rrëdhoi prej disa ditësh ka qëndruar në reanimacion me shpresën se do ta kalonte, por me gjithë përkujdesin maksimale të mjekëve nuk arriti të mbijetojë. Me një karrierë të mëparshme si futbollisti I vllaznisë dhe në vim një nga mësuesit e përkushtuar të lëndës së edukimit fizik në shkollën 9 vjeçare Ndërmjeta, merri hapjen e aktivitetit të futsallës në Shkodër. Ermir Lera u bë pjesë e vllaznisë, duke qenë një nga titullarët kryesor të këtij ekipi. Trajneri Celufaj, drejtori sportiv Arben Xhaferi dhe presidenti Fisnik Parbullushi e kishin projektuar Lerën në planet e vllaznisë së re të sezonit 2023-2024. Madje me një projekt shumë ambicios për ta shpallur atë kampione. Por pikërisht në momentin e duhur të fillimit të punës për sezonin e ri vjen ky lajm tronditës që ka befasuar qytetin e Shkodrës dhe së bashku me të edhe kolektivin e futsallës shkodrane, por më së shumti familjen e tij, e cila humbi njeriu në afërt, djalin, prindin dhe bashkëshortin shembullor.